dy raste i kemi të vërtetuar që janë pozitive, pra 2 foshnjë me fibrozë cistike. Pra kjo është një arritje normale. Ky fëmijë nuk do të manifeston sëmundje, sepse ne do ta bëjmë mjekimin e hershëm, do t'i parandalojmë simptomat. Prej këtyre 2107 rasteve, 14 raste kemi pasur si të dyshimta, dhe kur janë raste të dyshimta, ne e bëjmë i thirrim prap foshnjët dhe e bëjmë ripërsëritjen e analizës. Dhe pastaj, nga këto përsëritje shohim nëse eventualisht del prap pozitive, atëherë e konsiderojmë si rast pozitiv që duhet të ulëmtohet më tej. Por nga këto raste fatmirësisht vetëm i kemi përsërit dhe kanë dalë pastaj jo me signifikancë klinike, ndërsa 2 raste i kemi të vërtetuar që janë pozitive, pra 2 foshnjë me fibrozë cistike. Pra kjo është një arritje normale, më them. Por që tashmë me identifikimin përmes kësaj analize, me kontrollat vazhdueshme, me pulmolog, pra me pediatër pulmolog, pediatër gastroenterolog, ky fëmijë nuk do të manifeston sëmundje, sepse ne do ta bëjmë mjekimin e hershëm, do t'i parandalojmë simptomat klinike në rënd, dhe fëmia do ta ketë një kvalitet shumë më të mirë se sa një foshnjë që fatkeqësisht është diagnostikuar më vonë.